Arta Kabashi. Kam lindë me 22 Mars 1992. Jam pjesë e një familje të madhe. Kem pas kujtime ndoshta shumë të vështira për shkak se 99-ën veç patën fillu protestat. Protestuesit kanë ikë prej rrugëve, prej ushtrisë serbe dhe janë shef në shtëpia tona. Kujtimi më i trisht nga lufta u kon kur një protestues ka hi në shtëpitë nam për më shef edhe u kon këti i rrehun me atë shkupin e policisë. Vllaja me ka pas komën e thyme, edhe u kon i shtrim në krevat me komë të thyme dhe kur kanë hi ushtria, u kon i të merë. Hello darkness, my old friend. I've come to talk. Ka pas në momente, për shembo ku se kemi diçka... Se kemi diçka kemi me hungë për dorë. Jënë bu sulmet në Kosovë dhe jënë detyru unë dhe Ana me ikë në komë, me hecë, me urë të tëra, si këtë familje shqiptare tutut që mos dikush pëndohet për familjes, mos për e marrë nëj qikë tre, për e dhunojnë ose e vrajnë krejtë. Kur kemi marrë vesh që kanë kalu kufirin edhe kanë mrinë malzi cigurta, kemi bo dasëm. Ne jemi këthy në Kosovë, e kemi gjithë këtë shpinë e kalme, kujtimet e kalme. Ndodhi që 2011-ën, babi pat një sëmundje të zemrës. U pështet pak për muri, ja mërë këtë forcën e vetëbesimin kjo sëmundje. Edhe ishim të menu që ka me bu, që shmi mbledh paret për me bu këtë operacion. Edhe kanë vendos motra e kishës në pej, me siguru operimin në vjen. Kemi shku në vjen, e ka kry operimin, e më kënë shumë e brengosme, e normal se deja apo qohet ajo që ka mundet me ndodhë, fisha që ka me bu në këtë vend vetën, nëse në diçka i ndodhë. Kësë mundje e mërë edhe vetëbesimin njerit ma të fort që e kom njoft. Jemi detyru se cili mu mundu me mjë bukra. Edhe he ka dorë prej andres teme. Se nuk ish koha e duhun me njek muziken. E një dit prej ditve, e mora babin edhe i thash që nuk po kam vullnet me jetu. Se jam shumë e palumtur. Edhe nuk menoj që ka diçka ma të vështirë për një prind, se sa mi thonë fëmija që sështë të pasë vullnet me jetu. Më kishë lidhë truni negativ. Në asë një moment nuk më isha me thonë mu që jam e lumëtër. Babi me ato lutjet e veta, se është shumë spiritual, ka thonë mos harro kur që e ki Zotin me veti edhe gjithmonë, më bështeto aty se ki me konë mirë. Edhe thesha, faleminderit o Zot për sytë, faleminderit o Zot për flakët, faleminderit o Zot për diçka që ish e dhonë me prej Zotit. Si nuk mërë ke gjumi ndryshe, përveç me folë me Zotin, edhe me pas të menë, hejzat një mamë, hejzat një mamë, hejzat një mamë.
Unë du me thonë që për se cilin prej neve ka shpresë. Unë tash jam e lumtur çdo ditë. Ndihuni falënderues, dijeni që gjithçka ka lënë edhe eksperiencat e vështira ndodhin për juve në mënyrë që mu transformuan në një qenie më të bukur të mundshme. Ana, po si. Ana është pika jeme e dopt. Ana është shoqja jeme. Është mami, papi. Është udhëtare e jemja me mu në këtë botë. Merë mali për ta. Kur vjen puna te Ana, thonë, jashti flakën krejtë. Gjithë shkapit për ta.